Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazi është shtylla e dinit. Kush e marr namazin e ka marr dinin. Kush e lën namazin e ka lën dinin. Kjo një. E dyta pak du më ju tregu kështu. Kush e ka ma tamam, bre, hoxha Efendim, po më pyetin që këto letët që kesha në knina, hoxha kush e ka ma tamam, tret, me në kalzu drejt, po jo të ndersë të taravis, mas taravis kur rishim, pak ma bizbize. Ma shlir, ma pak. Unë si ma pak, si ma kalabalek, si ma pak, unë drejt du me kalzu. Vallahi që ata që ju dokën hoxhalar ma ekstremista, që ata ma mire kanë. Që ata ma mire kanë. Së po thonë për vetë, më s'ke që këta unë. Qysh ma mirë, bërë gjatë kanë qëta? Kërë është pyetja të namazi. Ngone këni të ashabët e pejgamberit, të Ebu Bekri, të Umeri, të Osmani, të Alia, të Ebu Dherri, të Ebu Musabi, të Bilal Habeshia, të Suhejb Rumi, të ashabët, të 150.000 sahabët kohës pejgamberit, ai që e kalon namazin, ai ka qenë kafir. Ska mu bezerit mu tërpnu. A është ekstremizëm kjo, a shumë bëjë kështë rënguha kërë pizat mësë po plasë dika? Jo. Na pak e zbutim, na. A hiqë zgudzojmë me e zbutë. Po po plasën, në të plasën. Qysh bëhojsh në të plasën? Vallahi që ashtu është. Ata që se kanë falë namazin, në atë zemonin e tyne, e kanë pasë kafir. E na, na ta shi them gjuna qare, o Gjafeni, mos qa që forëtë, kjo që shqiptarët, ja, se ka pashtë, njëqë. Edhe dishka tjetër, mezhebi Hanefi, na jemi të mezhebi Hanefi, ju e dini, ja? Edhe unë jam Hanefi, mos herroni. Na të mezhebi Hanefi, e marim një burë dhe një grue. Burri po falët, gruja s'po falët. Gruja që s'po falet, lirisht burri duhet me lëshuë. Shka të dhe vejtë. Me dhe anas jeltes, një grue 5 vaktin e ka. 5 vaktin po falet. Burri s'pi falet. Me pas ligjin tonë dhe dinit islam, shkon gruja në gjykat edhe i thët burri s'po më falet, me mdapi burrit, e ndonë në vend, me njëherë. Dhe dhe ti si e më burri, shtaj gruës. Bjerë gruja shkelën, pse? Si e në namastë. A kuptuat sa o namazin me vlerë?